Ku qeblut e vllaznis vijojnë të stërviten me shumë intensitet pavarësisht temperaturave të larta që mbizotërojnë këtë ditë në vendin tonë. Nga ana tjetër të drejtues të klubit vijojnë punën për plotësimin e skuadrës me lojtarë të duhur, nga pazitja se ende me ekipin është bashkuar në stërvitje dhe mbrojtësi Renato Malota, i cili për arsye personale ka munguar dy ditët e para të stërvitjes, por isia e stërvitjes së premtes ka qenë prania me sfuqishorin Shkodran Behar Ramadani, lojtari që prej disa sezonesh ka luajtur me luftëtarin e Gjirokastrës, madje ka mbajtur dhe shitjen e kapitenit. Nga dita sot më është dhënë në urat 3-1 Jonus dhe ndonësin dhe nuk ka jetërfime në kontrat, duket punë e kryer bashkimit i me vllaznin për deri sa është aktualisht në stërvitje. Ardhe këti lojtari do regullon të jo pak punë e repartin e mes fushës, sepse me përvojnë e ti do ndimon të jo pak skuadrën. Nga ana tjetër Ramadani nuk do t'i fundi, sepse drejtues Kuqi Blu po mbajnë kontakt dhe me lojtarë të tjerë si të huaj por dhe vendas, me qëllim afrimin e tyre në Shkodër. Bisedimet po ecin në rrugën e dur dhe me shumë mundësi. E fëdhimin e javës arshme ekipi do i bashkon dhe tregat e lojtarë të tjerë. E rëndësishme është që vllaznia e sezonit të ardhshëm ka nisur të formatohet. Me Malotin dhe Ramadani ka shkuar në 18 numri lojtarëve të pranishëm në stërvitje, por ditën e vijim do të jenë vendimtare për plotësimin e ekipit dhe prandaj po punohet me shumë kujdes që të bëhen lëvizje të duhur në merkato.